Lufta midis Izraelit dhe Hamasit tashmë është përhapur në lindjen e mesme, më të gjerë, me perspektivat e një konfrontimi midis fuqive rajonale dhe botërore, duke u bërë gjithnjë më të mundshme. Në të gjithë rajonin, luftimet kanë qenë kryesisht të kufizuara në sulme kok më kok, midis milicive të mbështetura nga Irani, në njërën anë të SBA-s, Izraelit dhe alateve të saj nga ana tjetër. Por ndërhyrja drejt për drejt të Iranit dhe SBA-s në javët e fundit ka rritur frikën se konflikti ndërmjet tyre mund të kthehet një konflikt të drejt për drejt. Deri më tani SBA-ja dhe Irani janë shmangur përballjes së drejt për drejt me njëri tjetrin. SBA-ja ka sulmuar grupe të mbështetura nga Irani në Jemen, Siri dhe Irak, ndërsa grupet e lidhura me Iranin kanë shenjestruar personelin amerikan në Irak dhe Siri. Teherani ka goditur gjithashtu grupet kundër Iranit në Irak, Siri dhe Pakistan. Pakistani u përgjigj me sulm hakmarrës.